Përshëndetje shikues nderuar, unë jam te Fiks Salihu, është ky edicioni i lajmeve të mbrëmjes në televizionin Tema. Ndër të tjera sonte do të ndiqni. Prishtina fajsoi Beogradin në Këshillin e Sigurimit për mos zbatimin e marrëveshjes së 19 prillit. LDK e Ferizajt ngriti shqetësime për gjendjen në Arsim. Zyra e komisionarit për gju ankohet për mos zbatimin e ligjit. Buk si në shtëpinë tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë në çdo pikë të ujit. Uji lubeton. Fuqia e freskis. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik, Prishtinë dhe në Ferizaj në Magistralen për Prishtinë. Qeveria e Kosovës ka ngritur shqetësimin e saj për mos zbatimin e marrëveshjes së 19 prillit para Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Për këtë ngjecje, Prishtina zyrtare fajson Beogradin, duke kërkuar edhe nga Brukseli, që të marrë një qëndrim të qartë si ndërmjetësues në procesin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ministri i Jashtëm Enver Hoxhaj gjatë seancës së rregullt tremujore për Kosovën që mbahet në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ka vlerësuar se kjo marrëveshje do të hapte një kapitull të re në raportet midis Kosovës dhe Serbisë, por që kjo të ndodhë do të duhet që marrëveshja të zbatohej në formën në të cilën edhe është arritur. Ka një mungesë të vullnetit politik në Beograd që të ndodhë implementimi i marrëveshjes si dhe të njëjtën kohë, nuk ka vullnet të arrijen marrëveshje për fushën e energjisë e telekomunikacionit, si tema që janë diskutuar gjatë dy viteve të fundit në kuadër të dialogut teknik, si dhe në nivelin politik, ka thënë ministri Hoxhaj. Krye prokurori i shtetit Ismet Kabashi ka mbledhur sot udhëhecit e Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Policisë së Kosovës, përfaqësuesin e Komisionit Qendror Zgjedhor, përfaqësuesin e panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, përfaqësues të shoqërisë civile, si dhe përfaqësues të ambasadës amerikane në Kosovë, me qëllim koordinimin dhe ngritjen e bashkëpunimit në mes të gjithë aktorëve të lartë përmendur. Pjesëmarrësit e takimit janë pajtuar që në kuadër të kompetencave dhe përgjegjësive të ndërmarin masa dhe aktivitete në parandalimin dhe luftimin e abuzimit që mund të ndodhë në zgjedhjet lokale të 3 nëntorit. Në takim u tha se pjesëmarrësit do të nënshkruajnë memorandum të mirëkuptimit, ku do të përcaktohen detyrat dhe përgjegjësit e secilit institucion për të siguruar një proces të drejtë dhe të garantuar sipas Kushtetutës së Kosovës dhe ligjeve në fuqi. Sa më shumë po shkojmë drejt zgjedhjeve lokale, po shtohen kritikat e partive opozitare ndaj pushtetit të Ferizajt. Sot u gjendë në thumb të kritikës Drejtoria Komunale e Arsimit. Sipas LDK-së së Ferizajt, në Arsimin Ferizajas shumë punë nuk po shkojnë për sëmbari. Dega e Lidhjes Demokratike të Kosovës në Ferizaj adresoi sot një sër akuzash ndaj pushtetit lokal për gjendjen e arsimit në tri nivelet. Sipas Komisionit për Arsim nga Dega e LDK-s, konkurset për drejtor dhe për mësimdhënës kanë pasur për qëllim të punsojnë militant të partisë në pushtetin lokal. Gjithashtu, LDK e Ferizajt kritikoi edhe mos përgatitjet me kohë për fillimin e vitit të ri shkollor, ku sipas tyre disa shkolla nuk do të fillojnë me kohë procesin mësimor. Në shkollën e ri, shkollën kompetencës dhe në gjimnazin Shaban Ashoni, kemi informacioni që nuk do fillohet mësimi me 2 shtator, për shkak të mos përgatitjes teknike të këtyre dy shkollave, prandaj mendojmë se kjo çështje është që duhet diskutohet dhe të shqyrtohet pse në këto dy shkolla nuk do të fillojë mësimi me kohë.
Mirë po, zyrtar të drejtorisë komunale të arsimit përgënjeshtruan se konkurset kanë privilegjuar militant. Ndërkaq, hodhën poshtë deklarimet e Baliut për vonesën në fillimin e mësimit të nxënësve nga disa shkolla. Drejtori arsimit, Agim Berisha, pranoi se shkollat nuk janë gati, por sipas tij, DKA ka bërë zgjidhje për nxënësit ku ta fillojnë vitin shkollor. Jo, asnjë shkollë në Ferizaj, në komunën e Ferizaj, nuk do të jetë që nxënësit nuk do ta fillojnë mësimin. Dhe qendra kompetencës, ata do të shkojnë në qendër, respektivisht në shkollën e Nikadinit, ndresën e dytë. Nxënësit, doktor Shaban Hashani, do të spostohen në objektin e shkollës Zenel Hajdini në ndresën e tretë. Po ashtu nxënësit e Elena Gjikës do të postohen në objektin e shkollës Tefik Qonga në ndresën e tretë. LDK po ashtu akuzoi drejtorinë e arsimit se nuk po përfill kornizën kombëtare për shpërndarjen e buxhetit në përshkolla, ndërkaq në fund të vitit drejtorët u kërkojnë nxënësve të holla për ta përmirësuar inventarin. Domethënë nuk përmbushën kërkesat dhe nevojat e nxënësve për një vit shkollor e që pastaj na paraqiten probleme të ndryshme rreth edhe të organizimit edhe të suksesit për mbetje. Drejtorët tonë dalin me lajmërim, na për çdo klas lajmërojnë obliguan nxënësit që në fund vitit të paguajnë nga 1.5 euro për inventar. Dhe ato mjete kurse nuk arrin në fundin apo në buxhetin e komunës. Mirë po, Berisha tha se Baliu po tregohet jo profesional, sepse me ndarjen që kërkon korniza kombëtare, shumë shkolla rurale me pak nxënës duhet të mbyllen. Po të ndohen nga 24 euro për kokën e nxënësit, atëherë unë për ju them sinqerisht, sa shkolla duhet të mbyllen në thellësinë e malësisë dhe klaset e kombinuara dhe të krijojmë një armatë të tërë analfabetesh. Jo, ne jemi në shërbim të kundërt që edhe ata të arsimojmë dhe të ndinë veten të barabartë me bashkë moshatarët e tyre. Për mbledhjen e parave, një herë e gjysë, për herë të parë po e dëgjoj, të gjithë drejtorët e kanë uzimin administrativ se nuk duhet të mbledhin para pa bekimin po e quaj kështu kushtimisht të Këshillit Drejtues të shkollës. Baliu po ashtu potencoi edhe orët e humbura nga tri nivelet. Sipas tij, gjithse janë 10.820 orë të humbura. Po ashtu akuzoi pushtetin lokal për papërgjegjësi që ka pranuar pa kriter përfundimin e objekteve të reja shkollore, e të cilat është dashur të riparohen me parat e teksapaguesve. Në anën tjetër, drejtori Berisha numrin e madh të orëve e arsyetoi me shifër dukshëm më të vogël krahasuar me vitet e mëparshme. Në vazhdim ju sjellim disa informacione të përmbledhura në blok. Në Kosovë janë duke u zhvilluar debate të shumta rreth përcaktimit të pagës minimale për vitin 2014. Ndërsa përfaqësues të punëtorëve kërkojnë që paga minimale të jetë rreth 65% e pagës mesatare aktuale, çka do të nënkuptoj rritjen e pagës minimale, punëdhënësit thonë se rritja e pagës minimale mund të rriste punësimin jo formal. Paga mesatare në sektorin publik në Kosovë gjatë vitit të kaluar ishte 372 euro, ndërkaq 65% që i kësaj shume do të ishte mbi 240 euro. Këshilli ekonomik social i themeluar nga Kuvendi Kosovës deri më 31 gusht duhet t'i dorëzoj Ministrisë së Financave rekomandimet lidhur me përcaktimin e pagës minimale. Më pas Fondi Monetar Ndërkombëtar në bazë të rekomandimeve bën përcaktimin e kësaj page. Zyra e komisionarit për gjuhë në qeverinë e Kosovës në një tryezë të rumbullakët në Ferizaj ka njoftuar qytetarët, mediat dhe shoqërinë civile të rajonit të Ferizajt, si dhe rajoneve të tjera në Kosovë, për mënyrën e realizimit të së drejtës për përdorimin e gjuhëve përmes komisionarit për gjuhë. Sipas komisionarit të gjuhëve, ligji për përdorimin e gjuhëve ekziston që nga viti 2006, por si e tillë ka mbetur vetëm në letër. Sipas tij, ky ligj obligon të gjitha institucionet publike dhe ofruesit e shërbimeve që të sigurojnë përdorimin dhe statusin e barabartë të dy gjuhëve zyrtare, gjuhës shqipe dhe gjuhës serbe, si dhe gjuhëve në përdorim zyrtar në nivel komunal. Zyra e komisionarit për gjuhë është formuar vitin e kaluar, ndërshka që ka filluar së funksionuari në fillim të këtij viti.
Dega e Aleancës Kosova e Re në Ferizaj ka reaguar për mes një komunikate pas doreqës Lulzim Grainces nga të gjitha funksionet në këtë parti, duke i vlerësuar të pa baza shkaqet e paraqitura nga AI. Si pas AKR-s, arsye kryesore kësaj doreqeje ka qenë mos dhënja e përkrajes për nominim të bashkëshortës së tij në pozitën e antarit të bordit të drejtorve në ndërmarrjen publike bifurkacioni në Ferizaj. Emrimi bashkëshortës së tij në këtë pozitë do të paraqiste konflikt interesi dhe do të ishte i kundërligjshëm, pasi Grainca është antari i Komisionit të Aksionerëve, thuhet në komunikatën e AKR-s së Ferizajt. Ndryshe Lulzim Grainca dha dorëheqje para dy ditësh nga të gjitha funksionet në AKR, siç ka thënë i nxitur nga mungesa e hapësirës për të dhënë më shumë për ngritjen dhe forcimin e demokracisë së brendshme në të mirë të qytetarëve të Ferizajt. Janë duke vazhduar punimet për rregullimin e varrezave të dëshmorëve të ushtrisë qelintare të Kosovës në Shtime dhe në fshatin Mollëpolc. Në këtë fazë të punimeve janë paraqarë të rregullohet infrastruktura përcjellëse si në varrezat e Shtimës ashtu edhe në varrezat e Mollëpolcit, përfshir rregullimin e shtigjeve deri te varrezat, parkingjet, pastrimin e terrenit nga shkuret dhe mjetet tjera inerte, mbjellja e barit dhe bimëve dekorative, pjesa e nyja sanitare si dhe rregullimi i rrethojes në afërsi të varrezave. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë që na ndoqët, miru pafshim në edicione tjera.